pak më herët po ndaj edhe një detaj me ne që në shumicën e rasteve të duhet të jesh edhe ulur për të kënduar. Po, un kam shumë vite që kam zgjedhur të këndoj ulur. Për arsye se kur un këndoj jam shumë e përqendruar tek tek emocioni, tek muzika, futem shumë thellë brenda saj dhe nuk jam fare përqendruar tek si të thuash spektakolarizimi i performancës ose tek postura, pra humbet postura në... apo si të thuash gestikulacioni apo shprehja e fytyrës, nuk përqendrohem tek ajo sa futem brenda. Atëherë çfarë më ka ndodhur disa herë vite përpara? Më ka ndodhur që kur del në skenë natyrisht duhet të veshësh taka, ti je pak më ato takat janë pak problematike pasi humbet ekuilibrin. Je rrëzuar. Ke patur ndonjë incident? Nuk jam rrëzuar, por kam qenë duke rënë. E atëherë po, sepse mbyll syt, futem brenda në një tjetër dimension, takat janë taka, nuk të ndihmojnë e atëherë kam qenë duke rënë. Atëherë zgjodha të këndoje ulur që të jem e përqendruar totalisht tek ajo dhe mos të kem rrezi që të ekuilibri. Të këndosh ulur, ndërkohë që shpeshherë dëgjojmë që dua të këndoj në këmbë, që diafragma, që kjo nuk është e lehtë këndosh ulur. Jo, se përmendimin tim është shumë individuale, shumë personale kjo gjë. Për mua funksionon shumë mirë ulur diafragma, pasi e kontrolloj më mirë në këtë pozicion. Kështu që për mua është edhe më komode. Kështu do të këndosh ulur pra për këtë gjatë. Po. Sepse gjithsesi është mahnisa. Është zëri, është përvojë, është përvojë zër.